Një aksident I rëndë rrugor me pasojë vdekjen e dy personave ka ndodhur në rrugën Rrogozhinë-Elbasan. Pranë Bishtit të Zhurit, një mjet I rëndë që transportonte materiale ndërtimi ka përplasur një mjet Benz Mercedes. Dinamika e aksidentit ka qenë e frikshme pasi mjeti është I shkatruar totalisht dhe punonjësit e zjarrfikses ndodhen aty për të nxjerrë viktimat, ndërsa drejtuesi I mjetit të rëndë duket I tronditur nga komunikimi që ka me punonjësit. Viktimat ende nuk janë identifikuar nga ana policisë për shkak të dëmtimit të rëndë të trupave dhe mjetit. Sipas veprimeve të para hetimore të kryera nga policia, dyshohet se shkak për këtë aksident të rëndë është parakalimi I mjetit Benz. Megjithatë, do të pyetet drejtuesi mjetit dhe do të kryhet një ekspertizë shkencore për të saktësuar shkakun e këtij aksidenti.